Oh, në alëse me të vomirën, vesh gjak po më qesin. Ma zi lule si pëlqejke. Hajde, urna. E jo, me knasime të madhe nuk mundem. Si kom njoftu me princeshën temi Nora. A ju vi pasta njoftu më. Gjemolin se kom njoftu. A, ku këshëri këta dë? E kom qitë lërin shpallë dhe në gjirof. E kom qitë i kategori me kërës e s'kishë për kofë shtegra. E lënë të djekë se noftë, mosh i Manuel ka të shpejtësi. A, ndër e kom po. Kishë qkuti ma adilin në mujtë mjolti. O, Gjev! Që të më punë me shefin? O, është si thikë me dy tela. Jo, më i mës t'ha se me i zëntina i fatëthiri. Kjo është anger management. Me! Qka të uti me hi me kompenzim me laminat? Jo, marrë, unë e kam kry me remeti. Me gjerim tira? Jo. Me apo qita? Jo.